Jam Dardani Malcisa Gjakovës. Dhe vështrimi historik atlantik rreth shtet kombit shqiptar studim shkencor ishin dy librat e presidentit të Unionit Artistik të Kombit Shqiptar, Azgan Haklaj, që u promovua në Shkodër në kujdesin e klubit të letrave të veriut Rozafa. Je shkriptar që ka ba 9 libra, këte janë 2 librat e funit ti, për cilët ne i promovum, me një pjesëmarrë të shkëlqyer, me njerëz intelektual elitet, njëri titullohet Jam Dardani Malcisa Gjakovës, tjetri vështrim historik rreth shtetit dhe kombit shqiptar. Studim shkencor. Edhe kë është një libër që unë jam i bindën që ka me kenë një risi e re në durët e lezuzet dhe nështë edhe model shumë i mirë edhe për një shkrimtarve tjerë për me marrë për të i shku venit unë, kena nevoj për histori. Studiuesin e Ildraga nga Ulqini, ambientalisti minjur Sazan Guri, presidenti institutit të ishte përndjekurve politik të Shqipëris Besim Dregjoni, kretari këshillit komtar shqiptar të Malit të Zi, Faik Nika e të tjerë, i vlerësuan këto botime me një rëndësi të veçantë, jo vetëm për tropoje në Malcisë së Gjakovës, por edhe për historinë tonë në tërsi. Azgan Haklaj, ish deputet, është nga tropoja. Ndaj dhe historia kësaj krahine ndërbreze ka frymzuar të studiohet botoj disa libra, mes të cilve edhe dy më të fundi që i promovoj në Shkodër.